Ma che mi caglio nel momento promozionale. Zona Zutri ai a street ja sta veut por frymon e këndon para dheun. Në ditët më të bukura bilim të jetës e tyre të gjithë sojojnë adheun e tyre, vendin e tyre. Do të vijë sonte për të promovuar këngën e ti, për ju, për ne, për të gjithë, Albos! Ajde, Albos! I shirë, me. Ti, Albos! E Albos, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Albos, me Alb, Albania, Albania. Ha? Në realitet me rëj, prej cilit vend Kosovës i Albos? Jam prej Prizrenit, vend e saksisht hoqë qytetit tjera. Prej kërë qytetit shpirtor të shqiptarve, e kombos me pas, pastaj pseudonimin Albos. Si e bërë Albos? Po, Albos ka qenë prej, që prej fëmini ku e marë. Prej kur ke fillu mu marë me muzik? Prej kur kam fillu mu marë me muzik, po. E ke bërë? Po, që... Po, qka kombinova? Apo veç Albos? Alb? Emri im është saksisht Albion. Disa shkojnë nga për aty. Albion! Ja, po të këmë shumë. Qëfar mosh e këshku në Zvicër, apo je lindë atje? Jo, që tash e dy vite këmë shku. A tash e dy vite këshku? A, pa mirë. Po, apet, jam me mende këtu. A, me mende këtu? Po. E tashi, a shkove gjete nusën atje, apo nusën e ke lonë këtu dhe për regulon atje, pas taj... Tashi kam gjete atje dhe jam të bashketu atje. A tashi, a të bashketu, jo shumë e të gjuar të shqipar, të e mjë të shumë. E po, me mjë shumë. Sa vite e ke që merësh me muzik, gjatë? Me muzik mirëm pej viti 2010, tashi... 13 vite? 13 vite, kam bërë shumë. Ke bërë shumë këngë? Kam bërë këngë, këngë. Albos, kusht ti ka bërë këngë, ti bënë vetë? Kam punu në disa studio dhe disa vite, tani punoj vetë. A tash punon vetë? Si ju të rritë? Po, tash kom studentime, vita, tekstin, krejt i bën vetë, e? Tash apo realizon këngë edhe në Zvicër, apo vetëm këtu në Kosovë? Po, kam realizuar në Zvicër, dy projekte. A dhe në Zvicër? Po. Je gjetë atje me bashkëpunëtorët, a? Jam gjetë, po. A, studio, ma të mira se këtu, apo? Janë, ma profesional, ma... A, janë pak ma profesionale? Janë, edhe vlerësohen ma shumë. E patë problem? Me te i kalu gjermanistën, se ti anglistën sigur t'i ke dita. Onshtë pak e gjuhë. Ma shtirë, ma qjelëzore kështu. S'po mereme shumë atë pjesë. Tash këtë këngë që po promovojnë quhet, qëfar titulli ka? Kjo këngë është quhet Albos Hala. Tash është në përjetës të... Albos Hala! Kjo ka menu që shkoj Albos i u hëtë një konkurent. Albos Hala. E pa bukur shumë. Tekstin vete ke shkru? Tekstin vete, instrumentalin vete, këngë është... Virale në përrethet sociale. A dhe është bo virale, a? Qa në thua aty brenda se ju këgja shumë si i takon hip-hop, R&B? Onështë R&B, normal unë e ju marë me muzikë hip-hop, po tash mirëm edhe me një gjëndër po R&B, muzikë apo në qështë. Qa kemi aty brenda? Kemi një dashuri, një funkjen? Ka lidhë me dashuri, po. Ka, më shumë më? Ka disa fjallë prekse. A ka edhe prekse? Po. Po, për të tjerët vlenjë, jo për ty? Po, për të tjerët. Sa ja ke një dashuris, tash me na prej, ka dalë Albos, mos ti nuk i mflokët, se po bëtë. Plus ka do që vesë sa i kanë gjitë, edhe me i nuk, mos vetë, ta bëtë. E po, bukë të qënë. E ke bërë klip? I ku më bërë klip. Edhe klip, e bërë në këtu në Kosovë? A në Zvicët gjitha i bërë? Pas ke esë në Zvicët ti, a pa të bazën të sigurum atje, ke pas familjara, po vetë ti qave krejtë në kështu? Po, ma shumë që me interesim të madhë, i më përkushtu edhe atje, po muzik, gjitha, mësi atje. I gjithët gjitha. E, po bukur shumë. Ha, po promovojmë? Po. Na kemi me t'i dhonë dorë trokitjet e botës, me kënga veç është bërë virale, ta mam, e bukura është që ata që në nivel virale kanë dëgju dheri tani, do të shohin edhe në sheshin e fjallës e mirë, e këngës e bukur këtu në Odeon. Albos, skena për ty. Shumë gjona Halo me ti tu fullur të bona Halo me ti fu krenona Halo për ti fu kujtona Halo për ti fu për shumë gjona Halo me ti tu fullur të bona Halo me ti fu krenona Baby, baby, ku më thonë të mare Baby, baby, për ty më bjarë mali Baby, baby, qile telefonin Baby, baby, si pëtu me
me ta një zonin. Baby, palma se me ty zdi nota. Kena qa me shkru, kena shumë mesajë. Une mo i zemë, une kejti ti pala. Une me e ty keme ka me dekada. Une me ty e qikohen. Kur s'jo me ty kejt senet pa jem bohen. Kur jem me ty se qyri orën. Ta po zi balin, ta po zi dorën. Se shti e le për mu. Se une nuk funa pa ty. Yeah, yeah, kejt qa i boj un për ty. Vip, une genona me ty. Yo, hala për ty po kujtona. Hala për ty po për shumë gjona. Hala me ty tu fullur të buna. Hala me ty po krenona. Hala për ty po kujtona. Hala për ty po për shumë gjona. Hala me ty tu fullur të buna. Hala me ty po krenona. Zemër as një herë nuk lënduva. E me këshu tjera s'te nduva. Unë di që je ajo gjelozja. Po ti e di që unë nuk bëllojna. Zemër unë me ty ta durova. Fjallet që i thaj e ti besova. Unë e për ty keti mora. Unë e për ty keti nëzora. Ora, ilegal, baby, unë e ty t'mare. Unë e ku që nëndër ma bon zemër male. Ti te unë e ki venën ton jetën. Unë zemë në gjesë si për ty duhe më shletën. Ti e le për mu. Une nuk muna pa ty. Yeah, yeah, ke qa i boj un për ty. Babe, une kenona me ty. Yo, hala për ty për kujtona. Hala për ty për për shumë gjona. Hala me ty të fullur të bona. Hala me ty për krenona. Hala për ty për kujtona. Hala për ty për për shumë gjona. Hala me ty të fullur të bona. Hala me ty për krenona. Në këtë atmosferë festive, sigurisht nuk e keni përsëritur për caktoheni për ku do të furnizoheni sakt, mirë, bio, me gjërat më të nevojshme, sepse aty ama bashkë krejti ki, tek Emona Center. Ullët njëriu, pipa kuj, me këto gotat që janë dhurat, edhe sigurisht reklam e Petrol Company. Dhe jehet në atmosferën më të bukur e më festive. Krejt këto breva, këto gjëra të bukura që i shihni, janë dorë e bijuteris Anea. Ndërsa neve, për sonte ju themi, ishte kjo e tëra. Flani mirë, e ndroni bukur e zëhëni në pasre. Natën e mirë, miru pasëm në vitin 2024.